Sjarret që përfshinë sipërfaqe të konsiderueshme, duke rrezikuar edhe banesat të fshatrave të bashkisë së Dropullit 10 ditë më parë, treguan edhe njëherë që puna efektive zjarfikës, jo vetëm nga bashkitë Dropullit dhe Gjirokastrës, e mbështetur nga policia, forcat armatosura dhe banorët e zonës, janë mënyra vetme për të përballuar situata të zjarreve të përmasave të tilla. Por nëse për të tilla ngjarje bashkëpunimi dhe vullnetarizmi i jep efekt, në rrugët e ngushta të kaldrëmeve të Gjirokastrës, veçanërisht në zonën historike të qytetit, zjarfikësit e kanë thuajse të pamundur që të ndërhyjnë me mjetet e tyre. Kjo për shkak se reparti mbrojtjes kundër zjarrit në bashkinë e Gjirokastrës nuk ka një mjet të vogël për të ndërhyrë në rast të zjarresh, në zona ku e kanë të pamundur që të futen me mjetet që kanë aktualisht në përdorim ky repart. Është e vërtet, nana e bashkisë është planifikuar për të marrë një mjet i përmasave të vogla për ndërhyrje në zonat muzeale, ku specifika e Gjirokastrite, rrugëve Gjirokastrite është janë të ngushta dhe nuk mund ndërhim dot me mjetet e zakonshme. Jemi duke pritur kush mund të ndërhyjë për të fituar tenderin, në qoftë se do të bëhet e mundur na nevojitet një mjet i tillë. Kurse mjetet e tjera i kemi të gjitha nga dishmëri, edhe automjetet, edhe mjetet janë nga dishmëri të plotë. Situata me zjarret nga viti në vit, veçanërisht gjatë periudhës së verës, po tregon se repartet zjarfikse duhen përmirësuar më tej, si me automjete, ashtu edhe me logjistikë dhe personel të trajnuar.